Finalizimi operacionit policor të koduara Lavana soli arrestimin e dy shtetasve dhe sekuestrimin e 90 kg lënë narkotike të dyshuar kanabis sativa si dhe të një arme zjarri. Në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative dhe bazuar në planin e veprimit për parandalimin e kultivimit të bimve narkotike, uniformat blu vun në pranë nga shtetasit Pjetër Çakaj, 54 vjeç, banuës në Grut të Renjes si administrative Rrethina për veprat penale, prodhime shitje lëndve narkotike dhe prodhime mbajtje palearmve luftarake dhe municionit, si dhe shtetasin Mira Shmali, 51 vjeç, banuës në fshatin Gjanjësi administrative Pult për veprën penale prodhime shitje të lëndve narkotike. Arrestimi këtyre dy shtetasve u bë pasi gjatë kontrolleve të ushtruara në banesën e Pjetër Çakajt në vendin e quajtur Alavana, fshati Gjan, njësi administrative Pult, forcat policore gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 9 kg lënë narkotike të dhojt kanabis sativa, si dhe një armë zjarri tip pushk 20 me një kërhër me 20 fishek. Gjithashtu gjatë kontrolleve të ushtruara në afërsi të banesës e Mira Shmalit në vendin e quajtur Tebreg, fshati Gjan, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 81 kg lënë narkotike të dhojt kanabis sativa. Lënda narkotike, gjende e futur në thas dhe gatshme për të transportuar, bojnë me dije burimet policore, të cilat materialet në ngarkim të këtyre shtetasve ja kaluan prokurorisë rrethi gjysor Shkodër për veprimet më tejshme. Policia e shtetit prej muajsh po vjen ushtrimin e kontrolleve për lëndët narkotike bazuar në planin kombëtar, dhe Shkodra, sipas edhe udhëzimit të ministrit të Brendshëm Xhafaj, e cilësuar si Lazarati 2, do të jetë një nga betejat e forta për luftimin e këtij fenomeni.